Për mendimin tim duhet kemi edhe disa ndryshime, se po shikojmë për para, pra si të futja, kur janë bërë ndryshimet e fundit të kësaj të vepër penale, Po. i ligjin e fundit që është 24/2013. Këtu janë bërë shumë ndryshime, por edhe shumë shtesa për sa i përket veprave penale në familje. Ne një 79 fraksion C dhe dhuna në familje që është parashikuar se si duhet të trajtohet edhe raste shumë shumë të ndryshme në Republikën e Shqipërisë, Po çfarë që i mungon, kemi avokat, vendosur në 2003. te ligji? Ka diçka që mungon që mendoni që duhet ishte ndryshuar apo në praktik nuk zbatohet? Në praktik nuk zbatohet, sepse ne kemi ligje shumë të bukura, por në praktik i kemi shumë skandaloze, sepse një nën e tillë duhet të ishte mbrojtur nga vetë qeverisja vendore. Pra, duhet të ishte mbrojtur në institucione të tilla, para se të shkojmë ne tek shoqatat, të cilët për një faj kanë edhe ato fajin e tyre, por kanë edhe kontributet e tyre. Ne nuk mund të mendojmë që një prokuror të shkojë dhe të kërkojë ndihmë nga shoqatat dhe jo nga shteti. Pra, prokurori i cili është përfaqësues i shtetit në gjykim, nuk mund të kërkojë nga një shoqatë. Shumë mirë shoqatat kontribuojnë aq sa kontribuojnë. Nuk është se kontribuojnë shumë, se nuk kanë edhe donacione të shumta. Por ama shteti jon duhet të japi mbështetje absolute, sepse derisa ti ke vendosur mbrojtjen penale, ti duhet të mbrosh edhe mbrojtjen administrative, që të kesh funksionar. Për shembull, kemi punonjës social të cilët nuk futen në shtet. Kemi punonjës social të cilët nuk i kanë vetë qeverisë vendore, në vetë qeverisë vendore të monitorojnë shoqërinë tonë, të dalin në terren, të bëjnë punë, të shikojnë sjellje të ndryshme që bëjnë nënat kashi fëmijë, Kontrollojnë fëmijëve kashi familjet. të fëmijëve të tjerë.